Në vimësin e punimeve që po realizon bashkia Vaudejës, ndalesa e radhës është fshati Konaj i njësis Bushat, i cili i është nënshtruar projekti të rikualifikimit urban. Qendra këti fshati do të transformohet krejtësisht duke nisur që nga infrastruktura në toksore si kanalizimet e ujrave të zeza, kanalizimet e ujrave të bardha, sistemi ujësielsit, për të vijuar me infrastrukturën, ndryqimin, sinjalistika vertikale dhe horizontale, hidrantët dhe pastrimi i kanaleve kulluese. Ecuria e punimeve është inspektuar nga përgjesi i shërbimeve pranë bashkisë Vaudejës, Shefki Gerbeti, i cili shprehet se ky projekt po realizohet nga vetë ardhurat e bashkisë Vaudejës. Sot po punojmë në pastrimin e 1500 metrave kanali i dytë kulluës në fshatin Gjondrekaj, ku kullojnë rrëth 35 hektar tokë bujësore. Njeni nga mjetet e bashkisë sot po punon këtu dhe të gjitha fundet janë të bashkisë Vaudejësit, të cilën e përbojmë të mundën e realizimin ati programi të cilën e kemi miratuar para do kosh, njëkosisht përbojmë të mundën edhe venin jetë të aty në përëmtimeve që Zoti Hila gjatë fushatës elektorale i ka bërë këtë fshat. Puna vazhdan, nuk do të nalët dhe në përfundimin e plot të gjithë kanaleve dy të akulluse në fshatin Gjondrekaj dhe në fshatat e tjera të bashkisë Vaudejës. Matej, krye plaku i fshatit Konaj, Viktor Gjondrekaj, falenderon kryetarin e bashkisë Vaudejës Zef Hila për këtë investim dhe për punën e ti të palodhur në shërbim të komunitetit. Fosa por është rikualifikimi i qendrës fshatit me fjalë dhe veshja në dy krot me trotuare si dhe riveshje me asfalt. Pjesën e dytë kena fillu me skavatura, me bo pastrimin e gjysës fshatit me fjalë, kullimin e gjysë fshatit prej në kanal Vaditës dhe 1200 metra poshtë. Punimi kryesor që po fillon dhe ban dhe e marron sot është ndryqimi dhe rregullimi i qendrës së fshatit, rreth 1 kilometër, 1.2 kilometra. Shtrimin e të gjitha rrugicave të fshatit, si dhe riveshjen me asfalt të pjesës kryesore të fshatit Konaj. Si në të gjitha projektet e tjera të bashkisë Vaudejës, punimet do të jenë cilësore duke siguruar për banorët mirëqenien, ofrimin e kushteve sa më bashkohore, si dhe përmirësimin e standardeve të jetesës.